Përshëndetje, TikToku! Ja pra ritakohemi sërish me prezantimin e një motori tjetër. Sot kemi legjendën urbane, Honda SH 125 kubik, vitit 2021. Një super motor, i përshtatshëm për lëvizjet në qytet, i përshtatshëm për delivery, i përshtatshëm për hard work, do me thënë, i përshtatshëm për punë të vështira. Një motor që mund të qarkulloni gjithë ditën, një super mjet, është Honda, ka prodhuar grupin e gjeneratës të re mas vitit 2012 dhe te ky motor sinqerisht që ka bërë një mrekulli. Është një motor i sapo ardhur nga Zvicra, shikoni pra, gjendja është 10-10, është tejet i pastër, i bukur, simpatik, i fuqishëm, një motor 125 kubik që ngjitet me patent makine në qoftë se i keni bërë 21 vjeç. Është me dogan të paguar, ka dhe bazamentin e koshit, është një super motor, keyless, kroskot digital komplet, ka dhe xhamin mbrojtës, që është kaq i vështirë për ta gjetur për këtë model. Ndaj, për gjithë ju që kërkoni një motor praktik për qytet, për të lëvizur, ky motor është i përshtatshëm për të gjitha moshat, sepse në fund të fundit është Honda dhe Honda është motori njësh në planet. Duhet kuptoni që motori në ditët e sotme është vërtet një zgjidhje, nuk është më luks. Vjen me çmim promocional për gjithë ju që dëshironi ta keni këtë motor, ta bëni pjesën tuaj me çmimin 3000 euro. E përsëris, 3000 euro ky Honda SH i 2021-shit në super gjendje bëhet automatikisht motori jot. E gjeni vetëm tek Ultimoto. Faleminderit.